Gjesi është përfshirë në debate të shumta me banorët gjatë këtyre ditëve në Big Brother VIP, më së shumti me Ola Zenelajn dhe konkurentin tjetër të këtij formati Viserlon. Pas debateve, këngëtari nga Peja i kishte thyer vezën në kokë Viserlos, i cili po qëndronte ulur në divan. Dhunuesi nuk e ka vendin këtu, po ti të më dhunosh mua nuk ke të drejtë. E pamoralshme, pa fytyrë, a dëshironi të luani 3 herë ju kam toleruar, ju drejtua Gjesti. Pritet të shihet se si do të jetë rrjedha e këtyre ngjarjeve në vazhdim. Me njëherë pak minuta më pas, ai shkoi dhe i theu një veze dhe banores tjetër Olës. E njëjta debatoi ashpër me të duke i thënë se e ka dhunuar dhe se e ka prekur me dorë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.